Ngjarje rënd në Greqi, motra ngeli shtatzan me vllain, deklarata e tyre shokon policët, jemi të dashuruar. Mediat greke kanë raportuar një histori tronditse, një incest brenda familjes ku protagonist janë motre vllat, të dy të mitur. Sipas asaj që raportojnë mediat helene, vllai 15 vjeçar ka kryer marrëdhënie seksuale me motrën e tij 13 vjeçare e cila ka mbetur shtatzan. Por ajo që e ka bërë edhe më të rëndë të ngjarje është se dy të miturit kanë deklaruar në polici se janë të dashuruar. Ngjarja e rëndë është regjistruar në Rethimno dhe dy të miturit janë emigrant me origjinë bullgare. Edhe pse dy të miturit deklarojnë se dashurojnë njëri tjetrin, kjo marrëdhënie konsiderohet incest e cila ligjërisht është e ndaluar në Greqi. Tashmë mbetet në dorë të autoriteteve për të marrë një vendim.